Jasmina fillon flirtime të hapur me Fatjon Kuqarin. Jasmina duket se e ka harruar leht Andi Artanin me sa duket dhe hidhet në sulm për Fatjon Kuqarin. Po qarkullon një video ku Jasmina në form shakaje ja lyp Fatjonit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke plasur edhe të qeshurat më pas, nuk dihet nëse Jasmina e ka bërë këtë gjë për të bërë xhelos Andin, apo me të vërtet e ka me Fatjonin. Kujtojnë që lidhja e saj bëri bujë dhe menduam se ishin për njëri tjetrin, por që mbaroi shumë shpejt dhe tani ata kanë filluar jetën e tyre. Ku Andi vazhdon flirtimet me Diona Fonën, ndërsa Jasmina duket se po afrohet me Fatjon Kuqarin. Nuk dim akoma sa të vërteta janë këto zëra, por ne morëm shkas me videon që po bën Nami në rjetë.